Nesër skadon ultimatumi që Sali Berisha dhe mbështetësit e tij kanë vendosur Lulzim Bashës për t'u larguar nga selia e Partisë Demokratike. Në 23 dhjetor, Komisioni i Rithemelimit deklaroi se 43.385 demokrat vendosën në referendum shkarkimin e Bashës. Për këtë arsye ai deri në 5 janar duhet të largohet nga zyra e kryetarit. Por pavarësisht ultimatumit, vet Basha ka deklaruar se asgjë nuk do të ndodhë në 5 janar, duke e injoruar paralajmërimin e paraardhësit të tij Sali Berisha. Ndërkaq në këto ditë para të vitit, Lulzim Basha ka vendosur të ndryshojë pamjen e selisë së PD-s, duke veshur me logon e Partisë Demokratike të gjithë fasadën prej xhami. Ndryshimet në selin blu kanë sjell edhe reagimin e ashpër të Komisionit të Rithemelimit, i cili akuzoi Bashën se po vendos dyert të blinduara në Partinë Demokratike. Në një deklaratë për mediat, Komisioni deklaron se Lulzim Basha, në prag të protestës paqësorë të demokratëve, ka vendosur të kthejë shtëpinë e tyre në bunkerin e vetmisë dhe pazareve. Në një akt turpi dhe paniku të denj vetëm për një aparatçik të marr peng, ai ndron brava dhe po vendos dyert të blinduara për të shndruar shtëpinë e demokratëve, selin e Partisë Demokratike në bunkerin e tij privat, theksohet në deklaratën e Komisionit të Rithemelimit. Vetë Sali Berisha ka paralajmëruar se nëse Basha nuk largohet deri në 5 janar, atëherë të shtunën protesta kundër qeverisë do të nisë nga selia e PD për të nxjerrë së pari jashtë Lulzim Bashën.